Pasjen e ti në kuadrët komunikimit publik. Fillimisht e mirë së ardhur fakti që kryeministri del në konferencë për media, është për keqardhje që ne kemi ardhur në derezhën kur duhet gëzohemi që po e shohim kryeministrin në konferencë për media, se ka kaluar një kohë bukur e gjatë, një vit mandat edhe kryeministri nuk e ka pasur asnjë prezentim para medjave ku është përballur me të gjitha pyetjet. Edhe kjo sot nuk është që ishte e tillë, por ishte një konferencë pak më e gjatë, ku foli pak më gjatë. Ja u dha mundësinë gazetarëve të pyesin dhe megjithatë është e mirë se ardhën. Natyrisht ajo çka është problematike është një lloj çasje e qeverisë arrogante në raport me mediat, arrogante në raport me sindikatat, arrogante në raport me odat e mundshme ekonomike, arrogantë në raport edhe me shoqërinë civile, dhe gjitha kjo natyrisht nuk është klima në cilën ne do donim ta shihnim në qeverisje, po shpresoj që do të ketë ndonjë burim tjetër, edhe pse dorën zamër bukur vështirë është me kuptu që mund të ketë burim tjetër pos ndonjë përpjekje për të vendosur totalitarizëm, ose mungesë e profesionalizmit për temat e saktuara dhe ikjen nga ballafaqimi për shkak mungesës e profesionalizmit. Të janë dy arsyet që ne mund të arsyetojmë këtë lloj sjellje të qeverisë në raport me atë që përbën opinionin, themi mbi kyçës, arrogancë ka dhënë në raport me opozitën, deri diku edhe të merituar nga vetë opozita për shkak të mënyrës se si po e bëjnë opozitën gjatë këti një viti, por do të shohim se si do të ecë në vazhdim. A të dukë që patë përgjigje nëse keni ndjekur, u pyet për manastirin e Deçanit si